Pues mira, perfecto, estoy de acuerdo absolutamente. Cuando hablamos de nosotros, que estamos creciendo como federación. Në fakt po rritemi shumë edhe ne si federat, por në të kohë që ne rritemi edhe të tjerët sigurisht, edhe kjo shikohet edhe patjetër edhe në rezultatet që kemi pas në kualifikuese, më pas në Europiane dhe tashmë në kualifikueset për Kupën e Botës. Sigurisht që diferencat në futboll tashmë bëhen çdo herë edhe më të vogla, edhe ky është pasioni që të sjell futbolli. Kur luan jashtë, sigurisht që është pak më e vështirë se të luash në shtëpi. Ne kemi treguar që kemi numra më të mirë, pra repertori na tregon që kemi rezultate më të mira kur luajmë brenda. Edhe për sa i përket pyetjes së dytë në lidhje me afrimin e datës së play-offit, është një hap i vështirë, jemi në një situatë të mirë të cilën nuk e kemi pasur më përpara në historinë e kombëtarës shqiptare, të jemi shumë afër kualifikimit për një play-off. Shpresoj mundohemi ta shfrytëzojmë dhe shpresoj që nesër të kemi një ndeshje shumë të mirë.